Pse nuk pranua që të mirë një vesh për çështjen e presidentit me lëvizjen vetëvendosje me zotin Kurti, ju keni pasur 2 takime me sa. Po nuk ka pas përpjekje. Dhe në fakt pse nuk i dha të emrat për president. Po s'ka pas përpjekje serioze për ta zgjedhur presidentin. Çfarë vreni ju që s'ka përpjekje serioze? Fakti që kur mas 28 dhjetorit zoti Kurti nuk i ftoi partitë politike opozitare për ta shtruar temën shumë politikisht, dhe temën për ta shtruar shumë politikisht i bjen dole mas zgjedhjeve si bi qasmi kësaj. Këpës zgjedhje president, si po konstituojmë kuvendit, a dëshironi që të keni bashkëpunim për krimin e qeverisë dhe të institucioneve tjera apo jo. Me që kjo nuk ndodhi, po do të thotë kishim një situatë që u konstitua kuvendi, u formua qeveria, ja votua marrëveshje ndërkombëtare, u miratua buxheti dhe patëm debat për buxhetin dhe pa pritma se erdhi tema e presidentit dhe nuk ishte dialog serioz as në janar, as në shkurt. Po ka qenë çështje tjera para çështjes së presidentit, sepse ju keni pa qëndrimin e zotit Kurti, ka thonë që presidenti është fund, ti përfundojmë njerë këto punë tjera, mandej ulemi diskutojmë. Mirë, atë nëse ka dashur mi përfundu punë tjera, ka mujtë shumë e nevojshme për juve, pse ju në janar po në mars, për shembull? Çka bën dallim 2-3 muaj për juve si PTT? Çka bën dallim është kjo. Është vendimtare që të dihet presidenti i vendit apo zgjidhet përmes një konsenzusi në mes të partive politike, gjitha që kanë në kuvend të Kosovës. Zoti Kurti ka mundë që ta nisë procesin, ka thonë, unë jam ai që kam fituar zgjedhjet, piftoj gjitha partitë njëjtën kohë, edhe PDK-n edhe LDK-n, AK-n, edhe subjekte tjera politike, apo gjojmë një president konsenzual, apo presidenti të zgjidhet përmes një marrëveshje politike, vetëvendosje PDK apo vetëvendosje LDK. Një gjë të tillë nuk e ka pas si vullnet zoti Kurti, prandaj edhe nuk ka pas dialog serios, po ka pas takime sa për sy e faqe, se unë nuk mendoj që presidenti mund të zgjidhet si bashkëpunim në mes të 2 partive politike me 2 takime të cilat i ka pas zoti Kurti. Përpjekja e tij prej fillimit ka qenë që ta hedh fajin tek opozita, gjëja se këta nuk përdojnë me zgjedhë presidentin, a qëllimi final ka qenë dhe mbetet jo zgjedhja e presidentit, por ndryshimi i sistemit tonë politik dhe përmbysja e rendit kushtetues. Për atë ne kem shku në zgjedhje, prandaj zgjedhjet e 7 qershorit janë zgjedhjet më kritike, nëse duam që ta mbrojmë këtë vend si demokraci, ta ruajmë këtë rend kushtetues dhe ta kem këtë pavarësi të institucioneve politike. PDK-ja nuk i rrin në sallë për t'ja bë forumin dikuj i cili mund t'jetë vetëm noter i zotit Kurti. S'kem ne në 2021 nuk do të rrim asnjëherë. Presidenti mund zgjihet ose me marrëveshje politike, ose përmes konsenzusit, po konsenzusi bjen çka mendoni ju edhe unë, jo çka mendoni vetëm ju në mënyrë të njëjtshme. Po, çfarë marrëveshje politike duhet me bë parti tjera me PDK-n për të zgjedhur presidentin dhe të mos kemi kësi probleme më? Cilat janë pikat bazë ose parimet që i keni që nuk i shkeni për kur gjuhë? Mendoj që partitë politike në opozit, të gjitha, PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, partitë tjera që garojnë në këto zgjedhje, duhet ta kenë një debat serios, jo vetëm çka ndodh me shtatin. Po duhet ta keni debat serios çka do të bëjmë me tetin e tutje. Dhe në këto 2 vitet e fundit nuk ka pas debate serioze mes opozitës. Mes opozitës? S'ka pas. Unë mendoj që debatet serioze dhe të mirëfillta duhet të jenë që ne duhet ta kemi një pikë të përbashkët. Keni analizu pse s'keni mujt ju si opozitë me pas debate serioze? Na jem partitë të ndryshme, kem programet të ndryshme, kem platformat të ndryshme. Që pushtetin me çu të shtëpia. Nëse është një qëllim kaq i madh, ku është problemi mes jush? Një gjë jo për fajin e PDK-s. Nuk ka qenë Partia Demokratike e Kosovës pengesë për diçka tillë.